konfirmoj pyetjen tuaj. Nuk ka asnjë diskutim për këtë çështje dhe nuk ka asnjë propozim në tavolinë për Shqipërinë. Romana Vlauti mbyll debatin për kampet e refugjatëve, por Ora News deklaron se nuk ka asnjë propozim për ngritjen e qendrave në Shqipëri. Lajmet ndërkaq kryeministri Rama i quan broçkulla kozmike. Dy ministrat Gjiknuri dhe Ametaj deklarojnë mbylljen e negociatave për rrugën e Kombit, ku Kseno do të paguajë 100 lekë për çdo kalim, zbritjen 4 shkallë për përdoruesit e shpesht. Bushati dhe Kociash nuk kanë diskutuar për çështjet dypalçe në Rodos. Ministri grek shpreh se bisedimet u përqendruan në çeljen e negociatave të integrimit të Shqipërisë. Greqia ndërkaq që thot lam të mirë krizës ekonomike, vendet e eurozonës japin 15 miliardë euro si ndihmën e fundit nga 3 programet me vlerë 273 miliardë euro. 4 shqiptar luajnë sot me Zvicrën në ndeshjen kundër Serbisë, pas pak me veres deta nga presidenca ku ndiqet live përballja e futbollit. Shikues nderuar, mirëmbrëma. Ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin në Ora News. Do të vijoj menjëherë me zhvillimet kryesore. Ambasadorja e Bashkimit Evropian Romana Vlauti mohoi për të dytën herë zërat për ngritjen e një kampi refugjatësh në Shqipëri. Në një prononcim për Ora News, Vlauti tha se nuk ka propozim në tavolinë për vendin tonë. Bashkimi Evropian nuk ka një propozim për ngritjen e një kampi refugjatësh në Shqipëri. Edhe pse Eurokomisioneri për emigracionin Dimitris Avramopoulos pranoi një ditë më parë se BE po shqyrton mundësinë për ndërtimin e qendrave strehuese për refugjatët në Europë, ka qenë ambasadorja e BE-s Romana Vlauti, ajo që ka përjashtuar për herë të dytë Shqipërinë nga një plan i tillë. Ka shumë diskutime në Europë, por unë jam siguruar që të kontrolloj në çdo burim të mundshëm dhe nuk kam asnjë informacion që mund të konfirmoj pyetjen tuaj. Nuk ka asnjë diskutim për këtë çështje dhe nuk ka asnjë propozim në tavolinë për Shqipërinë. Ambasadorja e ka dhënë vlerësimin e saj edhe më parë për Shqipërinë, ndërsa në lidhje me vendimin e pritshëm nga Këshilli i Ministrave e dërguara e Brukselit në Tiranë, tha se duhet pritur vendimi final. Është e pamundur për mua të them për momentin se çfarë do të ndodhë në Këshill, pasi do të vendosin 28 shtete. Vendimi final do të jepet aty dhe në fund të javës që vjen ne do të njihemi me të. Çfarë mund të them është se komisioni është i qartë dhe mendon se Shqipëria i ka përmbushur çfarë është e nevojshme për hapjen e negociatave. Më datë 28 dhe 29 qershor, vendet anëtare të Bashkimit Evropian do të vendosin hapjen ose jo të negociatave me Shqipërinë. Por ka konfuzion pasi qeveria austriake shprehet se po zhvillon bisedime me qeverinë shqiptare me qëllim ngritjen e një kampi për emigrantët që vijnë nga vendet e treta. Lajmi bëhet i ditur nga zëdhënësi i qeverisë austriake, i cilin përgjigjet interesimit të Deutsche Welle. Shprehet se klandestinët do të kthehen në vendet të pritse pas një periudhe të shkurtër qëndrimi në këto kampe. Qeveria austriake ka nisur bisedimet me qeverinë shqiptare për të ndërtuar kampin e pritjes së refugjatëve në vendin tonë. Deklarata është bërë nga zëdhënësi i qeverisë austriake Peter Launski në përgjigje të Deutsche Welle. Në emailin e dërguar për prestigjiozen gjermane, zëdhënësi specifikon se emigrantët do të kthehen në vendin e tyre pas pritjes në këto qendra. Emigrantët ilegal pas aksioneve të shpëtimit duhet të mbahen e të ushtrohet për kujdesje për ta në kufijtë e jashtëm të Europës, se më pas sa më shpejt jetë e mundur. Ata duhet të kthehen mbrapsht në vendet e tyre të origjinës. Nëse kjo gjë nuk do të ishte e mundur, atëherë atyre duhet u ofrohet strehimi përkohshëm në qendrat e refugjatëve në vende të treta të sigurta. Rreth ngritjes së një qendre për refugjatët, ndërkohë po mbahen bisedime ndër të tjera edhe me Shqipërinë. Deklarata e tij vjen në kohën kur në Shqipëri ka nisur debati për pritjen e 600.000 emigrantëve nga Siria, Iraku, Afganistani apo edhe Afrika Veriore. Prej qeverisë shqiptare deri më tani është deklaruar se nuk ka asnjë kërkesë të tillë, madje duke theksuar se vendi ynë nuk i ka kapacitetet pritëse për një numër të tillë klandestinësh. Kancelari austriak Sebastian Kurz ishte i pari që hodhi idenë e ndërtimit të këtyre kampeve në vendet e Ballkanit Perëndimor. Një propozim i ngjashëm vjen edhe nga presidenti i Bashkimit Evropian Donald Tusk, i cili thotë se emigrantët duhet të grumbullohen jashtë Bashkimit Evropian, ndërsa komisioneri Avramopoulos është shprehur se kampe do të ngrihen në Afrikë, por edhe në Europë, por jashtë Unionit. Sipas artikullit të Deutsche Welle, në qarqet diplomatike thuhet se Shqipëria është e gatshme të marrë përgjegjësi për këtë çështje, ku më i fortë ishte deklarimi i zëvendës ministrit të Brendshëm Julian Hodaj për një media të huaj,
ku shprehej se Shqipëria ka kapacitet të mbajë 600.000 emigrantë nga vendet e treta, në një rast hipotetik, ashtu sikurse ka pritur edhe kosovarët. Kreu i qeverisë Edi Rama ka shfrytzuar një takim në Sarandë për t'i dhënë përgjigje opozitës në lidhje me deklaratat se qeveria ka pranuar të strehojë 600.000 emigrantë në Shqipëri në këmbim të pranimit të emigrantëve. Rama i quajti deklaratat e opozitës si broçkulla kozmike kur dihet, tha ai, që as ISIS nuk i ka 600.000 luftëtar. Sipas kryeministrit, opozita shpërndan lajme të rreme për marrëveshjen me Greqinë, duke u shprehur besim plot nga ana tjetër se në 28 qershor Shqipëria do të marrë dritën jeshile për negociatat. Kryeministri Rama i quajti broçkull kozmike të opozitës lajmin se në Shqipëri do të vinë 600.000 ushtarë të ISIS. Gjatë dëgjesës publike me pakicat kombëtare në Sarandë, Rama tha se Shqipëria nuk do të bëhet pikë grumbullimi emigrantëve, edhe nëse këtë do ta thotë mendje ndonjë europiani. Kanë prodhuar këtë broçkullën tjetër kozmike të 600.000 ushtarëve të ISIS-it që do vinë në Shqipëri. S'ka se si t'i shkojnë në mendje kujdo qoftë në Europë që të mendoj se Shqipëria mund bëhet një pik grumbullimi, një mega pik grumbullimi për 600.000 qofshin dhe refugjatë zakonshëm. Ashtu si kundër dhe sigur të çmendet në njëri në Europë edhe ta bëj këtë shaka, ne do buzëqeshim me keqardhje edhe do t'i sugjerojmë psikolog. Kur dihet që parlamenti i një prej vendeve skeptike, Holanda, votoi kundër hapjes së negociatave dhe kur ende nuk dihet vota e Francës e Gjermanisë, kreu i qeverisë u shpreh besim plot se në 28 qershor Shqipëria merr dritën jeshile për negociatat. Fal edhe opozitës që kemi një ndërmarrje falimentuar, e keni parë, e keni dëgjuar që edhe kjo arritje historike për ne është përfshirë në atë ciklin e lajmeve të rreme, është i marrëveshje që do të materializohet vizualisht në hartë. Dhe do kemi mundësinë, do kenë të gjithë mundësinë që me sytë e tyre të gjykojnë. Përpara minoritarëve, kreu i qeverisë foli edhe për marrëveshjen e detit me Greqinë, ku gjeti sërish rastin t'i përgjigjet opozitës, duke quajtur atë ndërmarrje të falimentuar. 20 qershori do vi. Unë kam shumë besim që drita jeshile do ndizet në një mënyrë apo në një mënyrë tjetër. Sa i përket minoriteteve në vend, kryeministri deklaroi se është e domosdoshme të krijohet një bazë religjore për të garantuar të drejtat barabarta. Në takim nuk kanë munguar as batutat, ku kreu të qeverisë është dashur të thotë disa fraza në greqisht kur u përball me pyetjet në gjuhën greke. CDU-ja dhe CSU-ja gjermane mbështesin hapjen e negociatave me Shqipërinë, por sipas tyre diçka e tillë do të vijë me kushte. Këto grupe parlamentare kanë hartuar edhe një projekt rezolut ku i rekomandojnë kancelares Merkel që të ushtrojë një mekanizëm kontrolli mbi Shqipërinë. Në projekt rezolutën për Shqipërinë, Bundestagu e mbështet perspektivën e vendit tonë për në BE dhe vlerëson përpjekjet për reformat e Shqipërisë. Gjermania dhe BE-ja kanë interes të veçantë për stabilizimin dhe marrëdhëniet e fqinjësisë së mirë në rajon, shkruhet në këtë dokument. Megjithatë, zbatimi i reformës së gjerë në drejtësi ka nisur, vettingu po jep rezultate konkrete. Por të zbatohet me sukses kjo procedurë, Shqipëria do të jepte një kontribut të pashembullt paraprak. Rësit veçantë merr edhe vazhdimi i ngritjes së autoritetit për luftimin e korrupsionit dhe të krimit të organizuar. Njëkohësisht, Bundestagu konstaton se me gjithë sukseset ka ende deficite në këtë kuadër. Projekt rezoluta kujton rrethanën se deri në mes të 2018-s duhet ta kenë kaluar procesin e vettingut më shumë se gjysma e rasteve të përcaktuara si prioritare. Korrupsioni në të gjithë sistemin juridik vazhdon të jetë problem, përparimet ndjeshme janë bërë në luftimin e kultivimit dhe tregtimit të kanabisit, konstaton Bundestagu. Në projekt rezolut, konstatohet gjithashtu vazhdimi i parregullsive me administratën publike. Citohet i ngarkuari për mbikëqyrjen e shërbimit civil në Shqipëri, në shifrën e 30% të rasteve si punësime të kundërligjshme në administratën publike. Shohim të tjera zhvillime nga arena ndërkombëtare. Hungaria, Polonia, Çekia dhe Slovakia nuk do të marrin pjesë në samitin për çështjen e emigrantëve që do të zhvillohet në Bruksel gjatë fundjavës. Bojkotin e njoftuan vetë linderët
e vendeve të Vishegradit, të cilët të shprehen pak kënaqësi mbi mënyrën e menaxhimit të krizës nga BE-ja. Kryeministri hungarez Viktor Orban ndërkaq thumboi edhe kancelaren Merkel, duke thënë se kjo e fundit po shfrytëzon politikën europiane për interesa që lidhen me çështje të brendshme të Gjermanisë. Në samitin për imigrantët, i cili do të zhvillohet në Bruksel të dielën, nuk do të marrin pjesë vendet e Vishegradit. Lajmin e kanë përcjell vetë liderët gjatë një konference për mediat, ku i pranishëm ishte edhe kancelari austriak. Kryeministri i Hungarisë Viktor Orban nënvizoi se nuk ka ndërmend të marrë pjesë në një tryezë, ku do të thuhet një propozim tashmë i dëgjuar. Gjithashtu, duke ju referuar kancelares Merkel, Orban nënvizoi se disa vende nuk mund të thrasin mbledhje në nivel europian për shkak të problemeve të brendshme. Vendet e Vishegradit mendojnë se samitet e nivelit të lartë thirren nga Këshilli që drejtohet nga Donald Tusk dhe jo nga komitetet. Ne kuptojmë se ka vështirësi politike në brendësi të disa vendeve europiane, por këto çështje s'mund të transferohen në nivelin e BE-s. Përmes kësaj deklarate, shefi i ekzekutivit hungarez ju referua përplasjes së Merkel me aleatin e saj Horst Seehofer, i cili është lideri i CSU-s, partisë motor që ka paralajmëruar marrjen e vendimeve të njëanshme për emigracionin. Në rast se shqetësimet e bëra të ditura mbi këtë çështje nuk do të merren parasysh. Të njëjtat pozicione mbajten pak a shumë edhe liderët e Polonisë, Çekisë dhe Slovakisë. Ndërkaq në pikpyetje mbetet edhe qëndrimi që do të mbajë kryeministri italian Giuseppe Conte. Shefi i ekzekutivit italian ka shprehur vazhdimisht kritika mbi sistemin aktual të menaxhimit të krizës së azilantëve. Negociatat mes qeverisë dhe kompanisë koncesionare të rrugës së Kombit tashmë kanë përfunduar. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri ka prezantuar zyrtarisht paketën lehtësuese, ku banorët e Kukësit do të kenë një tarif kalimi prej 100 lekësh, por dhe zbritjer do të ofrohet përdoruesve të shpeshtë që do të ndahet në 3 kategori të tjera. Sipas Gjiknurit, pagesa do të nisë në 17 shtator dhe efekti në buxhet për shkak të paketës lehtësuese është 48.5 milion euro. Prej datës 17 shtator, kalimi në rrugën e Kombit do të jetë me pagesë. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri bashkë me Ministrin e Financave dhe të Ekonomisë Arben Ahmetaj prezantuan skemën lehtësuese për 4 kategori, ku kuksianët do të kenë një tarif kalimi prej 100 lekësh për rrugën përfshirë edhe TVSH-n, por tarifa e reduktuar do të jetë e kufizuar për jo më shumë se 44 kalime, ndërsa nuk sqarohet se si do të veprohet përtej këtij niveli. Lehtësi do të ofrohen edhe për bizneset kosovare, por edhe për frekuentuesit e shpesht, duke përdorur një formulë të përshkallëzuar. Për banorët e Kukësit dhe të abonuarit do të ketë një pajisje elektronike telepas e cila do të jepet falas. Mendojmë që kjo punë të fillojë në shtator, pra dhe kjo verë mos të kaloj, edhe duke dëgjuar çik dhe bizneset dhe pjesën e Kosovës, nga 17 shtatorit filloj të aplikohet tolli, prap tarifa. Ne do ta kompletojmë dhe pjesën e mbetur nga Kuksi në Morin. Kanë filluar investimet aty për rregullohen urat. Shumë shpejt do të mbyllet dhe kontrata për pjesën e mbetur, do bëjnë dhe 2-3 mbikalime aty sepse është bërë çik zonë rrezikshme për qytetarët për të kaluar. Ashtu si ka bërë të ditur edhe më parë Ora News, për automjetet që kalojnë në këtë rrugë 20 deri në 30 kalime zbritja është 10%. Ndërsa ulja më e madhe është për automjetet që qarkullojnë mbi 60 herë në muaj. Për përdoruesit e tjerë, tarifa e kalimit mbetet 5 euro. Ndërkaq, Ministri i Ekonomisë dhe Financave Arben Ahmetaj sqaroi se efekti që ka në buxhetin e shtetit paketa lehtësuese e negociuar me kompaninë koncesionare do të jetë 48.5 milion euro. Gjitha zbritet që pat ju, për qytetarët e Kukësit, për linjat, për përdoruesit e shpesht, shkojnë në 48.5 milion euro. Pagesa dikush mund të është simbolike, dikush mund të për mua shumë, por kjo është situata e buxhetit të shtetit, kjo është situata e rrugës dhe kryeministri ka vendosur që buxheti i shtetit të marrë këtë kosto rreth 50 milion dollar, 50 milion euro vetëm për këtë zbritje të konsiderueshme. Dhënia me koncesione e mirëmbajtjes së kësaj rruge është cilësuar e domosdoshme për shkak të kostove të larta të cilat janë të papërballueshme për buxhetin, ndërsa banorët kanë paralajmëruar protesta duke refuzuar edhe qarkullimin kundrejt tarifës 100 lekë. Pas zyrtarizimit të 17 shtatorit, sigurisht ndoqëm si data kur në rrugën e Kombit do të rikthehet qarkullimi me pagesë, kompania koncesionare vijon me ritme të shpejta edhe rekonstruksionin e terminalit që u dogj pas protestës së banorëve të Kukësit.
Gjithçka duhet të jetë gati para 17 shtatorit, ditës që është zyrtarizuar nga qeveria për rikthimin e pagesës për të qarkulluar në rrugën e Kombit. Kompania koncesionare ka shtuar ritmet e punimeve në terminalin e djegur pas protestës së 31 marsit. Janë vendosur 3 sportelet e para metalike nga 9 që do të jenë pas përfundimit të gjithë ndërhyrjes. Inxhinierët punojnë për rivendosjen e rrjetit elektrik dhe elektronik, ndërsa punëtorët janë përqendruar në vendosjen e pjesës mbuluese të terminalit. Jashtë kamerës, punonjësit thonë se gjithçka do të jetë gati në pak javë, ndërsa më pas do të rivendosen aparaturat e pagesës që do të jenë telepas dhe do të bëhen testet e posaçme. Prej 31 marsit, ku pikat e pagesës u dogjën gjatë protestës së kuksianëve, në rrugën e Kombit lëvizet pa pagesë, por kjo do të ndryshojë më 17 shtator, ku aty trau do të ngrihet vetëm për ata që do të paguajnë mbi bazën e skemës së re, tashmë të zyrtarizuar. Shqipëria nuk është pjesë e botrorit Rusi 2018, por 4 lojtarë shqiptarë në fakt luajnë për Zvicrën në këto momente, e cila përballet me Serbinë. Serbia e cila në fakt ka përfituar që në minutat e para të takimit për të kaluar në avantazh. Sigurisht kjo ndeshje për shkak të 4 shqiptarëve që janë pjesë e ekipit të Zvicrës ka tërhequr interes të gjerë në vendin tonë, janë ngritur shumë fanzona. Një prej tyre është edhe në presidencë, ku po ndjek ndeshjen edhe kreu i shtetit. Ne të zhvendosemi aty me pamje direkte me kolegun Everest Dedej. Everest, përshëndes, si u prit goli i parë i Serbisë? Me mbroma Gjoj, duhet theksuar se është një situatë e vakt, pra është një atmosferë e vakt për sa i përket tifozëve të cilët sot janë mbledhur në oborrin e presidencës me ftesën e kreut shtetit, zoti Titi Lirmeta, për të ndjekur një ndeshje mjaft interesante, siç është ajo e Zvicrës me Serbinë. Në fakt për popullin shqiptar bëhet interesante për faktin se pjesa më e madhe e ekipit, pra janë 4 lojtarët kryesor janë shqiptar. Duhet theksuar se është një atmosferë e vakt për faktin se ekipi i Serbisë vetëm në pak minuta kaloi në avantazh me një gol pra 1-0. Presidenti Lirmeta prej fillimit të ndeshjes ndodhet pranë tifozëve. Duhet theksuar se janë kryesisht tifozë të cilët vinë nga bota e sportit, nga sportet të ndryshme. Ka gjithashtu të rinj të cilët janë pjesë e ekipeve të ndryshme të futbollit shqiptar, por edhe qytetarë të cilët janë thirrur për të parë ndeshjen pra në oborrin e kryeministrisë. Është një ndeshje mjaft interesante. Duhet theksuar se presidenti Lirmeta tashmë e ka bërë edhe vetë publik, ka theksuar se është një tifoz i ekipit Hollandës, por në mungesë të Hollandës në këtë botror është tifoz i zjarrt i Zvicrës dhe kjo ka qenë edhe arsyeja pse në fakt ka ngritur pra këtë fanzon në oborrin e presidencës. Po Gjoj, Everest, sigur se presidenti Meta edhe ne që bëjmë tifo për Shqipërinë s'na mbetet gjë tjetër veç se të mbështesim Xhakën, Shaqirin Beramin dhe Mehmetin. Unë falenderoj për këtë raportim të drejt për drejt, natyrisht i urojmë suksese 4 shqiptarëve që angazhohen me kombëtaren e Zvicrës. Do të vjojmë më tej me edicionin informativ, do të shohim të tjera zhvillime. SBA dhe BE mund të konsiderohen padyshim në një luftë tregtare me njëra tjetrën, ndërsa së fundmi presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka paralajmëruar se do të taksojë me 20% çdo makinë europiane që futet në tregun amerikan. Lideri i Washingtonit reagoi kështu vetëm një ditë pasi BE-ja futi në fuqi tarifat për një sër produktesh klasike amerikane. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka paralajmëruar se do të tarifojë me 20% çdo makinë europiane që hyn në tregun amerikan. Kreu i Shtëpisë së Bardhë shkroi në rrjetin social Twitter se nëse nuk do të ketë një shfuqizim të taksave aktuale që BE-ja aplikon mbi kompanitë dhe punëtorët e SBA-s, atëherë administrata e tij do të procedojë më tej me vendimin. Aktualisht taksa që paguajnë prodhuesit europian të automjeteve për të futur produktet e tyre në Shtetet e Bashkuara është 2.5%, ndërsa e anasjellta, pra eksporti i makinave amerikane drejt tregjeve të BE-s është 10% dhe një disbalancë e parë gjithmonë me pak kënaqësi nga presidenti që vjen nga bota e biznesit. Për këtë arsye, javën e fundit lideri i Washingtonit ka udhëzuar departamentin e tregtisë që të raportojë nëse këto shifra përbëjnë një kërcënim për sigurinë kombëtare. Nga ana tjetër edhe Bashkimi Evropian duket i shqetësuar, duke parë volumin e lartë të prodhimit.
Prezantimi një tarife prej 20% mund të sjellë humbje në miliarda euro për ekonominë e bllokut. Për këtë arsye ka patur vazhdimisht thirrje për të mos përshkallëzuar më tej betejën tregtare. Megjithatë, duke parë vendimet e vazhdueshme të marra nga Trump, lideri i Washingtonit ka shumë pak gjasa të ndryshojë mendje, në rast se s'do të ketë një balancim të tarifave reciproke. Pas më shumë se 8 orë negociatash, Greqia mund t'i thotë lamtumir trojkës. Vendet e Eurozonës kanë rënë dakord për të nxjerrë Greqinë nga programi i ndihmave, duke vendosur një fond të fundit që do t'i jepet Athinës zyrtare me vlerë 15 miliardë euro. Vendet e Eurozonës kanë rënë dakord që Greqia t'i jap fund programit 8 vjeçar të shpëtimit në mënyrë që t'i menaxhojë më mirë borxhet. Ministrat e financave të 19 vendeve kanë arritur një kompromis në orët e hershme të 22 qershorit, pas negociatave maratonike në Luksemburg. Ministrat kanë qenë në presion për të finalizuar marrëveshjen, e cila do t'i lejojë Greqisë të dalë sigurt nga plani i shpëtimit më 20 gusht dhe të përballet me tregun sërish. Kriza greke përfundon sonte këtu, ka thënë komisioneri i Bashkimit Evropian për çështje ekonomike, Pierre Moscovici. Më në fund do t'i japim fund kësaj rruge, e cila ka qenë e gjatë dhe e vështirë. Ky është moment historik, ka thënë ai. Sipas marrëveshjes, Greqia mund të vonojë shlyerjen e miliarda eurove kredi për 10 vjet të tjera. Ajo gjithashtu është ndihmuar me një tjetër ndihmë financiare në vlerë të 15 miliardë eurove. Në 8 vitet e fundit, Greqia ka pranuar 275 miliardë euro mbështetje financiare nga BE-ja. Procesi ka zgjatur pak më shumë se që kemi pritur, mirëpo ka përfunduar mirë, është shprehur ministri grek i financave Euklid Sakalotos. Mendoj se ky është fundi i krizës greke, moment historik, ka thënë ndër të tjera ai. Shqipëria dhe Greqia nuk i kanë përfunduar ende bisedimet për çështjet e mbartura mes dy vendeve. Madje në takimin në Rodos mes ministrave të jashtëm Kocias dhe Bushati është folur shumë pak për këtë çështje. Të paktën kështu shpreh Kocias në konferencën e mbajtur për mediat, ku deklaroi se dy palët preokupim kishin në hapjen e negociatave të integrimit të Shqipërisë me BE-n, duke parë se dy vende mbeten ende skeptike. Mes dy ministrave të jashtëm, atij të Greqisë Nikos Kocias dhe të Shqipërisë Ditmir Bushati, nuk është diskutuar për çështje dypalëshe, por për të siguruar hapjen e negociatave të Shqipërisë me BE-n. Të paktën këtë ka deklaruar ministri i jashtëm grek Kocias pas bisedimeve të zhvilluara në Rodos, ku zhvillua samiti i sigurisë në rajon. Meqense u than shumë për takimin që kishim me homologun tim shqiptar, duhet t'ju them se nuk na preokupoi marrëveshja ndërmjet nesh, por më shumë na preokupoi se si do të mbështesim qëndrimet shqiptare në Bashkimin Evropian, sepse ka një sër kundërshtimesh nga disa shtete anëtare për hapjen e negociatave, me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë, tha Kocias gjatë konferencës për shtyp. Do duhet ta dini, vazhdoi Kocias, se një letër nga Danimarka, Luksemburgu, Gjermania, Franca dhe Holanda, që shtrojnë probleme për integrimin e këtyre shteteve në BE, duhet ju informoj se ndërkohë 3 nga 5 vendet, domethënë Luksemburgu, Danimarka dhe Gjermania, u troqën nga ai grup, nuk kanë më kundërshtimet fuqishme. Shefi i diplomacisë greke tha se të hënën e ardhshme në Luksemburg do të ketë një mëngjes pune të ministrave të jashtëm, ku do të diskutohet mbi Shqipërinë. Në atë takim, Franca dhe Holanda do të përfaqësohen me nivele më të ulta, ndërkohë që ministri i jashtëm gjerman ka konfirmuar se do të jetë prezent. Në fakt, për ministrin e jashtëm grek, do të thotë se fronti i 5 shteteve kundërshtare është thyer dhe kanë mbetur vetëm 2. Ndryshe nga vitet e shkuara, ku Italia, Greqia dhe Spanja ishin destinacionet e preferuara të shqiptarëve për pushime, operatorët turistik thonë se kërkesat tani janë për vendet më të largëta si Tajlanda apo edhe në Baku. Ndërsa shoqata e turizmit thotë se Shqipëria tashmë ofron turizëm të qëndrueshëm bregdetar, malor, por dhe kulturor. Roma, Parisi, Barcelona, Antalya nuk janë më destinacionet e vetme dhe të preferuar të shqiptarëve. Operatorët turistik kanë evidentuar një trend të ri për zgjedhjen e vendeve të largëta, edhe pse janë më të shtrenjta. Nuk ka më hartë vetëm Turqie, ka pushtues individual, ka grupe familjare, ka grupe shoqërore, cilat kanë kaluar kufit në ishuj nga më interesante të botës. Tani emrat e Tajlandës, të Balit janë bërzakonshme. Destinacionet e tjera të largëta, duke filluar që nga Oqeani Indian, Karaibet dhe me pjesën tjetër, domethënë
gjithmonë mes deut, ishujt Formentera dhe Ibiza e Palma de Mallorca. Por edhe çmimet e paketave turistike kanë ndryshuar dhe sipas saj mirëtresës që është administratori një agjencie turistike në Tiranë, rritja shkon 15 deri 20%. Ky vit ka pasur një rritje, vazhdon dominoi Turqia, Çarteri dhe Greqia gjithashtu. Presidenti i Shoqatës Shqiptare të Turizmit, Enver Mehmeti, thotë se vendi ynë ofron gjithashtu potenciale të mira turistike, ndërthurur me ato bregdetare, malore dhe kulturore. Shqipëria po kthehet si një destinacion në rajonin e Mesdheut. Por puna e bërë nga turoperatorët shqiptar, nga enti i turizmit ose dhe nga Ministria e Turizmit, si dhe mundësitë që ka tregu jon, më në fund kanë gjetur start-upin e tyre dhe Shqipëria më në fund ka vërtetuar që mund të presi treg në konsiderat dhe me brand. Ne jemi munduar që mos të lëm vetëm bregun, po të përfshim pak gjithë Shqipërinë, duke filluar që nga veriu edhe deri poshtë në lugë, domethënë destinacione Valbona, Thethi, që janë goxha atraktive në këto momente. Turizmi është një ndër sektorët më të rëndësishëm të ekonomisë së vendit dhe ai duhet të jetë prioriteti i qeverisë në mbështetje të investitorëve. Po ndodh diçka që shumë pak analizojnë. Më shumë janë operatorët e huaj, që po e zbulojnë dhe po kërkojnë rritje, mbasi shohin potencial shumë të madh. Janë investitorët të cilët tani po bashkangjiten kundër këtyre projekteve dhe ajo që na lind si detyrë është të kapemi fort në 2 pika. Nëse do ta përqendroja pikën tek pushuesit e plazhit, do të ishte sezonaliteti dhe qëndrueshmëria, turizmi qëndrueshëm. Agroturizmi është një potencial i rëndësishëm gjithashtu. Është një iniciativë të cilën unë mendoj që nëse trajtohet mirë, do të ishte një risi shumë e madhe. Nga rezervimet e bëra deri më tani, është vështirë të gjenden vende të lira në shërbimin e hotelerisë deri në muajin tetor, ndërsa operatorët turistik thonë se ndikim të rëndësishëm do të ketë edhe ndërtimi dhe vënia në funksion e aeroportit të Vlorës. Turistët e huaj mbizotrojnë këto ditë në Kalan dhe Muzeun e Skënderbeut në Krujt. Ardhur nga vendet të ndryshme të botës, ata flasin me superlativa për resurset turistike dhe mikpritjen që kanë gjetur në vendin tonë. Drejtuesit e Muzeut të Herojit Kombëtar parashikojnë se do të presin rreth 130.000 vizitorë këtë vit, që është shpallur edhe viti mbarkombëtar i Skënderbeut. Kalaja e Krujës mbetet një prej destinacioneve kryesore të turistëve të huaj që po vizitojnë Shqipërinë këtë sezon veror. Ata që vinë për herë të parë flasin me superlativa për bukuritë natyrore dhe mikpritjen që kanë gjetur në vendin tonë. Jam nga Anglia dhe po vizitoj për herë të parë Shqipërinë. Çdo gjë duket fantastike. Jam nga Anglia dhe po vizitoj për herë të parë Shqipërinë. Çdo gjë duket fantastike. Kalaja dhe Muzeu i Skënderbeut i nxisin turistët të mësojnë më shumë rreth historisë së Shqipërisë. Është hera e parë që vi në Shqipëri dhe vizitoj këtë kështjell që tregon historinë e herojit kombëtar të vendit tuaj, i cili me sa mësova është një burim frymëzimi. Shqipëria është një vend shumë i bukur. Ndërsa ata që e kanë njohur Shqipërinë më parë, vlerësojnë ndryshimet që ka bërë vendi. Dim diçka për të kaluarën tuaj, po mund të them se Shqipëria po avancon në çdo drejtim. Ju prisni të antarësoheni në Bashkimin Evropian në të ardhmen dhe kjo do të ndryshojë akoma më shumë vendin tuaj. Por ndërsa duket se mbizotrojnë të huajt, në Krujë nuk mungojnë as vizitorët shqiptar. E vizituam muzeun dhe muzeu ishte shumë i bukur dhe kishte shumë fakte për jetën e Skënderbeut. 2018 është shpallur viti mbarkombëtar i Skënderbeut dhe drejtuesit e muzeut në Krujë presin që kjo të sjellë deri në 130.000 vizitorë. Në kuadër të vitit mbarkombëtar të Skënderbeut, albanologët kanë prezantuar për publikun një dorëshkrim të ri të Marin Barletit, që daton në vitet 1499-1501, një version më të ershëm të rrethimit të Shkodrës. Ky dorëshkrim, sipas Aurel Plasaj, studiuesit që do ta kemi vetëm pas pak në studio, do të sjellë edhe nevojën e rishikimit të fakteve historike, pasi në vitet 1499-1501, Shqipëria ka qenë në gjendje lufte dhe jo paqeje, sipas përshkrimit të bërë në këtë botim.
Studiuesit Aurel Plasari dhe Lucia Nadin nga Italia kanë prezentuar një dokument të ri që sipas tyre vërteton se rrethimi i Shkodrës i Marlin Barletit është shkruar në vitet 1499-1501. Por të dy studiuesit, ky dorëshkrim që gjendet në Bibliotekën Kombëtare të Francës do të sjellë nevojën për rishikimin e fakteve historike, pasi vërtetohet se është shkruar në kohë lufte, ndryshe nga çfarë thotë botimi i vitit 1504 kur e vendos paqen mes Venediktit dhe Turqisë. Zbulimin e këtij dorëshkrimi të ri është edhe vendosja në rrethana krejt të tjera, por në rrethana jo të paqes me Turkun që kreu Republika kur është botuar libri, por në rrethanat e kundërta të kryengritjes që ka filluar në Arvëri. Dorëshkrimit të cilet nuk i është bërë ende analiza e tekstit, është një dritare e re për studiuesit. Fakti që dorëshkrimi në del maksimumi i 1500-s, pra vite më përpara, këtë na e ndryshon këtë të dhënë dhe duhet të bëjmë një rivendosje tjetër. Është e kundërta, nuk janë rrethanat e paqes, por në Shqipëri ka ndodhur kryengritja e Lezhës, ka ndodhur zbritja në Arbëri e Skënderbeut të ri e ftuar nga Arbërit, një subjekt që e ka përmendur në leksionin e tij dhe profesor Xhufi, me projektin për marrjen e Krujës dhe Shkodrës. Ky dorëshkrim mendohet të jetë shkruar në Venecia. Besohet se koleksionisti Mazzarini e ka marrë në Francë, ku dhe gjendet aktualisht në Muzeun Kombëtar. Në javën e parë të korrikut, ky dorëshkrim mund të jetë i aksesueshëm edhe për publikun shqiptar në formë digjitale në Bibliotekën Kombëtare. Zgjidhja e së drejtës së pronësisë do të jetë një nga pikat që do të ketë monitorim të rreptë dhe të vazhdueshëm të Bashkimit Evropian në vendin tonë. Ambasadorja e Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlautin, i ka konsideruar absurde rastet që janë publikuar dhe që kanë të bëjnë me ndryshimin e zërave kadastral në Bregdete. Ndërkaq që ka reaguar edhe zyrtarja e qeverisë shqiptare, Ministrja e Drejtësisë Tilda Gjone, e cila shprehur se ka nisur verifikimi i të gjithë titujve të pronësisë të marrjes së tokës në përdorim nga ish komisionet vendore. Ambasadori i delegacionit evropian në Shqipëri, Romana Vlahutin, ka kërkuar prej qeverisë shqiptare një angazhim edhe më konkret në zgjidhjen e të drejtës mbi pronësinë. Në takimin e organizuar me ekspertë ndërkombëtar dhe me grupe interesi në Shqipëri, ajo nënvizoi se zgjidhja e problemeve të pronësisë është një çështje pa negociueshme. Duke folur me tonë tash, pra diplomatja kërkojnë ndëshkimin e atyre që sipas saj për një çerek shekulli kanë abuzuar me pronat. Bashkimi Evropian nuk negocion me këtë të drejtë themelore të njeriut. Në Shqipëri ka njerëz që kanë legalizuar plazhet ranore dhe detin si tokë bujqësore dhe kjo është absurde. Gjithashtu korrupsioni dhe vonesat në gjykata mbi këtë çështje kanë shkaktuar konflikte në shoqëri. Është urgjente që praktikat abuzive të së shkuarës të ndalen dhe ndaj atyre që kanë përfituar nga toka e të tjerëve të vendosen penalitete. Shoqëria shqiptare ka nevojë dhe e meriton ta mbyllë këtë kapitull të dhimbshëm. Ministrja Tilda Gjona i tha se zgjidhja e problemeve të pronësisë përbën një sfidë për qeverinë shqiptare, ndërsa në verifikim janë edhe aktet e marrjes së tokave në përdorim nga komisionet vendore. Nga procesi administrativ i verifikimit të lishmërisë së krijimit të titujve të pronësisë mbi tokën bujqësore, AMTP-ve, nga komisionet vendore për këtë qëllim të ngritura pranë prefektit, deri në shkurt të 2018-s rezultojnë 2190 AMTP, të dhëna në mënyrë të palishme për një sipërfaqe prej rreth 1694 hektar. Me tonë tash, prandaj shtetit shqiptar folën po ashtu edhe shoqatet e pronarëve që kërkuan zgjidhje të menjëhershme. Nuk besoj që ashtu siç është tallur me shqiptarët, janë tallur qeveritë shqiptare, të tallet edhe Bashkimi Evropian nëpërmjet njerëzve që na dërgon këtu, se nuk humbi Hollanda për specialistë të pavarur. Por duhet të bjerë nëpërmjet dorës së gjatë kryeministrit të bjerë një speçi këtu. Nuk është në nderi e Europës që të na bjerë të tillë njerëz këtu. Ne nuk pranojmë të ulemi për diskutimin atë tavolinë. A ne përballë, vetëm po ta kemi përballë si përfaqësues të shtetit. Më vjen keq që nuk është ngritur asnjëherë një gjë e tillë. Nuk është ngritur me forcë nga Bashkimi Evropian dhe nga përfaqësuesit e Bashkimit Evropian në Shqipëri, që ky duhet të ndalej absolutisht menjëherë legalizimi falas për efekte politike, dhe e dyta duhet me ligjin 133 të jepet prioriteti absolut ish pronarëve për kompensimin fizik aktual të tokave, jo mbasi tokat të jenë zënë prej biznesmenëve
dhe mafias e cila sundon këtë vend. Në të ryezën për të drejtën e pronësisë, pranishëm ishin edhe përfaqësues të Euralius, avokatë dhe gjyqtar nga vende të ndryshme të Europës, të cilët ndanë eksperiencat dhe propozuan ide se si ky problem kompleks dhe disa vjeçar mund të marrë zgjidhje.